Me shku me punu taksi, a? Po, valla. A dush me ta shit një kadet të kuq, perfekt kerr, super kerr! Jo, be i kanë kerret firma atje. Osht shumë i mirë për taksi, ja përplas derën, fllapi s'nish. Po, i kena kerret 0-0 atje në firmë, edhe mos po përdorin kësi kerret vjetra. Ku po dish be që i vjetër? Po s'prodhon mo Opeli kadeta. Normal, normal. Unë të dush për këtu, kur vish tu i krojsh. Jo, mo unë e kam kerrin tem, s'më vyn kerr tjetër. Unë më ndosh, ama i Idrizit o kon. Kush? Kerri. Po, a? Po, ama jo i këti, ati Idrizit. Idriz Elçanit, ja kom pas dhonë një, një, një traktor sanë dhe do, do kryp, ai ma ka dhonë kadetit, me benzin full. A u krytën qëto foto? Po, fotografitë janë kryt, ashtu e bojsh pagesën 500 euro për fotografi dhe për pasaport, edhe kadeti kerrin gjen prej shpisë. Thash që s'e kam vyn kerr. Ndoq, mu po m'lusin me tokë me ndru. Kush? Ma pull shumë, mos a pull si jam mësu me këto. Idrizi, ama jo ai, ky, ta ky. Ditën e mirë e bosh.